Kryetari i Bashkisë së Vlorës Dritan Leli ka zhvilluar një pritje në Bashkinë e Vlorës për gazetarët e ardhur nga Kosova si dhe për administratorët e agjensive më të mëdha turistike në Kosovë. Sigurisht që në udhëtimin tuaj këtu në Vlorë nuk mund të mungonte një vizitë në shtëpinë e Vlorës, në shtëpinë e Vlonjatëve, pikërisht në Bashkinë e Vlorës. Unë kam ndjekur nga afër në përmjet gjithë gazetarëve të qytetit dhe në përmjet faqeve tuaja online, Bigun sigurisht me fustanin portokalli dhe me foton që i bëri kryetari në Instagram, dhe vërtet më ka impresionuar pa fund dashamirësia me të cilën silleni me Vlorë. Dhe për këtë ju jam pa fund mirë njohës. Pasi u largova nga ju, takova disa miqë të mi, dhe i thash më bën shumë për shtypje gazetarët nga Kosova. Qytetar të një rangu të lartë dhe mbi të gjitha njerëz që din të shprejnë pozitivitet. Kështu që dua t'ju them në sy dhe t'ju them faleminderit për këto ditë të bukura që i sollët qytetit këtë emocion pozitiv që më përcollët mua si kryetar bashkie dhe që besoj që nëpërmjet rrjeteve sociale, nëpërmjet faqeve online, nëpërmjet mediave të qytetit e shpërndaj gjithashtu këtë emocion pozitiv me të gjithë qytetarët e Vlorës. Faleminderit që në këto ditë që qëndruat këtu, më rritët optimizmin, më treguat qytetari dhe më bët të shpresoj që të gjithë së bashku mund të bëjmë më shumë, mund të bëjmë më shumë për të gjitha trevat shqiptare dhe për gjithë shqiptarët ku dhe që ndodhë. Kjo këtu është godina e Bashkisë Vlorës. Është një godinë italiane, e ndërtuar më shumë se 100 vite më parë, të cilën e kemi rekonstruktuar në këtë në mandatin e parë të punës time si kryetar i Bashkisë Vlorës. Ishte një godinë që kishte probleme pa fund, në pamundësi investimesh mbase ose në çështje të ndryshme për arsye të bashkëjetesës së disa institucioneve brenda godinës së Bashkisë Vlorës. Sot, falë mbështetjes si jashtëzakonshme të qeverisë shqiptare dhe atë personale të kryeministrit Rama, edhe ky institucion, edhe kjo godinë, ashtu siç godinat që vizituam gjatë ditës së sotme në zonën historike, janë konservuar tani më për të qëndruar gjatë si objekte të rëndësishme të qytetit. Dhe ne arritëm që t'i kthejmë dinjitetin e humbur në vite, ato përçudnimet që ndodhin ditë pas dite në godinë për arsye të pamundësive ndonjëherë të zyrave në përambientet e saj, tani më kjo godinë është pronë e Bashkisë Vlorës, pronë e qytetarëve të Vlorës dhe e rikonstruktuar tërësisht. Jemi duke punuar fort që në pjesën e mbrapme të godinës ne të ndërtojmë sallën e re të Këshillit Bashkiak, të këshilltarëve, të cilët nuk kanë një sallë të standardit që ka godina historike e Bashkisë Vlorës. Dhe njëkohësisht ajo që dua t'ju tregoj dhe që e tregova pak sot para dite me një grup prej gazetarëve, ka qenë që gjatë sezonit turistik ne kemi përdorur godinën e Bashkisë Vlorës si një destinacion turistik për vizitorët. Ajo shndërrohet në një galeri arti. Këtu vinë të gjitha pikturat e galerisë artit të qytetit, që është Thesari i Vlorës, vendosen nga kuratorët në muret e godinës historike. Gazetarët, por edhe operatorët, kanë shprehur falenderimin e tyre për mikpritjen, si dhe janë shprehur të sigurt se këtë sezon veror, kosovarët do t'jenë të shumt në Vlorë. Ndërto është edhe destinimi i Vlorës. Vlora është qytet historik, se gjithmonë kemi mendu që Vlora është vetëm qytet historik dhe ka bregdeti, mirë po, tu ka edhe bukuritë rrallë natyrore. Kjo që ka mund tash të flas është e te për pas pjarimit të kryetarit, vetëm se ju them mirë se keni ardhë dhe mirë se gjeni. Zoti Dritan Leli, kryetari i Bashkisë, për mua personalisht nuk është hera parë që gjendem këtu te ju, përderisa disa nga shtatë janë për herë të parë, edhe nga mediat, por nga qytetarët, për mua dhe për kompaninë që unë veç
ka vite që Vlora është shtëpia jone e dytë. Faleminderit shumë për mikëpritjen. I nderuar Vasil Bedinaj, pronari Regina Group, një gjigondi të madh turistik. Faleminderit për këtë kënaqësi që na e dhe për të qëndruar këto ditë bashkë me shumë qytetarë të tjerë. Faleminderit të nderuar mediat të cilat e përcjellin këtë aktivitet gjatë gjithë kohës. I nderuar zyra e ambasadës Kosovës në Tiranë. Faleminderit shumë për mbështetjen tuaj gjatë gjithë kohës për nxitjen dhe zhvillimin e turizmit në të dy anët e kufirit. Për mua kjo vizitë do të thotë shumë sepse ne po çojmë një mesazh përmes jush të nderuar media që tashmë Vlora me Prishtinën është shumë afër dhe po ju themi të gjithë qytetarëve të Kosovës që tashmë Shqipëria është destinacioni i vetëm turistik, jo vetëm për të promovuar turizmin nacionalist, por tashmë Vlora ka dy vite që ka ndryshime të mëdha në kuptimin e infrastrukturës rrugore, por sigurisht që Vlora ka diçka më tepër përveç infrastrukturës rrugore, për cilën dua të falenderoj kryetarin e bashkisë për një punë të madhe që ka bërë. Unë gjatë gjithë kohës sa punoj me Vlorën kam qenë në kontakt edhe me kryetarin e bashkisë dhe për këto ndryshime. Realisht Shartradhën nga viti 2006 është prezent në Vlorën turistike. Vlora përveç se ka qendrën, përveç se kemi Isa Boletinin këtu afër me Ismail Qemoilin, ne kemi Vlorën turistike që ofron edhe më tepër për turizmin, qoftë për turizmin detar, qoftë për turizmin malor, por qoftë edhe për turizme tjera. Thënë të drejtën, ne kemi punuar ngushtë me Vasilin ndër vite me vetëm qëllim që Vlorën mos ta lejmë me një sezon themi si qytet historik, të mos ngel vetëm si qytet turistik sa i përket sezonës verore për vetëm për muajin e korrik apo gusht. Ne kemi po punë të madhe bashkë sepse tashmë Vlora turistike, përveç se historike, fillon ofertat nga 17 shkurti në ditën e pavarësisë së Kosovës dhe përfundon me ofertat në 28 nëntor në ditën e pavarësisë së Shqipërisë. Dhe kjo do të thotë shumë për mua dhe kjo do të thotë shumë edhe për ju. Edhe kemi kalu qasën shumë të mira, si shpatëm edhe bisedën në orët e pare të ditës të ksheshi historik, unë thashtë që na kryoj një emocion shumë të veçantë Vlora, sidomos me atë koloritin, ashtë të bukur të gjitha ndëtesave aty, renovimet që ishim bërë shumë bukra, unë vërtet nuk e prita një gjithë të tilë. Edhe më dukë qytet kogja shumë i madhë, sa si për faqe ka Vlora, më rëgjithësi se baja gjithë që i madhë. Ok, kështu ne jemi kënaqur shumë dhe ishte një mirëpritje e jashtëzakonshme nga gjithë ju, duke nisur nga ju, po ashtu edhe stafi ju, i vajzat cilat na shoqëronin gjatë gjithë kohës në përturin që ne bëm. Po ashtu duhet falenderoj Fibulën që na ka mundësu me qenë pjesë e këtij turi medial. Faleminderit. Ne këngë po desh. Këndum bram shumë, pasoja kemi sot. Portokallën, portokallën për mbrëmë e kemi portokallën. Hajde të dimo, bashk. E kemi edhe dita është këngëtare, ne epni edhe një mikrofon e bëjmë një kangë bashk. Hajde me duat rëgjitje, bravo. Ti e din se ëndra ti ka faj, to ka le të bëhet qel, dhe ti le të bëhet djel, mocaro e imja je. Hajde të ashtë bashkë. Moj mjëndin me si të zi,
E me bus moj si qërqi E adelin të tamar Oj zemëro Zëshkanë me si të zi E me bus moj si qërqi E adelin të tamar Oj zemëro Ju falënderit! Falënderit! Ne jemi knaqë realisht gjatë këtyre dy ditëve sa u bën. Kemi edhe nesër, që dhe të vizitojmë naturisht edhe ishullin e Sazanit dhe Karaburunit. Ne deri më tash jemi ndo shumë të knaqëm atë se që ka kemi pa në Vlorë, naturisht që nuk është hera parë. Por me gjitha këto renovime, gjithçka që kemi pa, ja vlen sigurisht që të vizitohet edhe nga shumë turist, që presim që naturisht do të ketë numër të madh të vizitorve. Po besoj që edhe siguria sa i përket COVID-19 është në nivelin e duhur, kështu që nuk kemi frikë pra që të vizitojmë. Faleminderit kryetar. Faleminderit kryetar. Kryetar, edhe unë përdu me hynë këtë trajnën e falinderimeve, por nëse për asë gjatë tjetër kjo konferencë për shtypë, po e quajmë konferenca, po? Është ma e veçanta besojnë konferencat për shtypë gjithë historinë e medjave, apo jo? Ku edhe këndohet? Ku edhe po spektakël? Faleminderit shumë kryetarun, në fakt nuk ne jemi gazetar, po sot jemi ndoshta më shumë miq se gazetar, po kisha dashur të falenderoj juve për qasjen, edhe kemi biseduar edhe me qytetarë të tjerë edhe me banorë të tjerë të Vlorës, edhe kanë përmendur këtë qasjen tuaj shumë pozitive, shumë të afërt që e keni me qytetarët. Në hapësirat shqiptare tash nuk po bëj qefin, as nuk po bëj lajka, se nuk na takon si gazetar tek fundit, po në hapësirat shqiptare ka pak kryetarë të tillë, ka pak njerëz të politikës janë kaq shumë të lidhur me qytetarin edhe janë kaq njerëz të zakonshëm të ke fundit dhe do doja që këtë model ta shpërdonim gjithandej në hapësirat shqiptare. Kështu që edhe një herë faleminderit edhe për këtë, por faleminderit edhe për pritjen, për organizatorët, për gjithë ata që kanë bërë të mundur që ne të kalojmë kaq bukur edhe po shpresoj tashmë me ndikimin që e kemi përmes mediave tona, përmes të ke fundit edhe rrjeteve sociale, do të bëjmë që shumë njerëz qytetarë tonë të vinë edhe të shijojnë edhe ata këto bukurit. Faleminderit shumë. Kreu i Shoqatës Operatorëve Turistik të Jugut, si dhe administratori i Regina Group Vasil Bedinaj, ndërsa falenderoi gazetarët dhe përfaqësuesit e agjensive turistike të Kosovës për vizitën, ftoi edhe një herë shqiptarët në trevat shqiptare që këtë verë të vizitojnë Vlorën. Jam shumë mirënjohës që keni kaluar këto 24 dhe 24 orë të ardhshme në qytetin e Vlorës. Sot keni pasur mundësinë të vizitoni vetëm disa pjesë nga më të bukura të Vlorës. Në ditën e nesme do të keni akoma mundësi që të shohim akoma mrekullitë e Vlorës. Një falënderim i veçantë për kryetarin që ka qenë bashkë me ju këto dy ditë. Falënderit Ibula, çuni miku im i vjetër. Falënderit Shark Travel që ka qenë gjatë gjithë kohës në Vlorë. Falënderit të gjithëve dhe ju siguroj që të gjithë operatorët e Vlorës, në gjithë qarkun e Vlorës, kemi bërë një organizim perfekt që ky sezon të jetë sezon me hajsa kona ka ngelur. Një sezon i sigurt dhe i mbar. Ju falenderit të gjithë dhe ju mirëpresim përsëri në Vlorë. Në fund të takimit, kryetari i bashkisë Dritan Leli u ka treguar të pranishmëve historinë e një nga godinave historike më të vjetra të qytetit të Vlorës dhe pikërisht atë ku ndodhet institucioni i bashkisë.